Dhe ne jemi një shtet i organizuar, ne kemi institucione. Pierin, e ke parë formulimin? Nuk ka kaluar për debate e projekt ligji për disa ndryshime në kodin rrugor, në Komisionin e Sigurisë. Ka qënë deputeti Partisë Socialiste Pierin Ndreu, i cili ka debatuar me kryetarin e Komisionit Spartak Brau. Pasi si pas ti, ndryshimet e propozuara për dhënien e ndihmës së shpejtë nga një organizatë huaj, do të thotë diskriminim për ato shqiptare. Mund të përshtojmë shqiptarët nga kjo histori? Po jo, shqiptarët do ta bëjnë të punë. Po jo, shqiptarët do ta bëjnë. Po licencohet nga misioni jonë shtetësisë një organizatë për dhënien e ndihmës, nuk është dhënia e ndihmës, nuk është një filozofi e madhe, kështu që nuk e realizojmë dot ne. Patjetër. Pse duhet cilësohet kjo domosdoshmërisht nga agjencia ndërkombëtare? Kjo lësh tek për ta paraqitur se duhet të shkojë dikujt në mënyrë klienteliste. Jo, nuk mund të vëmë kufizime ne shqiptare, nuk mund të ndajmë në ligj ne si ligjvënës organizata shqiptare me tuajt. E rëndësishme është që është një organizatë që është licencuar nga Ministria jonë e Shëndetësisë, qoftë shqiptare apo qoftë e huaj. Edhe nëse është e huaj, duhet të jetë njohur nga Ministria jonë e Shëndetësisë. Edhe nëse është shqiptare, duhet të jetë njohur. Dhe ky diskriminim është i palishëm dhe ky lështek për klientelizëm. Projekt ligji është miratuar pa prezencën e opozitës në Komisionin e Sigurisë, e cila u largua duke kërkuar dorëheqjen e kryeparlamentarit Ilir Meta.